të dështuara, por të tembushura me zullume në kurris të qytetarëve shqiptarë. Autorët e zbrazjes Shqipërisë kanë emër dhe mbiemër. Autorët e batërdisjes dhe vjedhjes buxhetit shqiptarëve kanë emër dhe mbiemër. Autorët e aferave të shekullit kanë emër dhe mbiemër. Dhe sa kënd se i harronim këto emra dhe mbiemra, ne i kujton vetë zëvendës kryeministri më jetë gjatë, Jeti Ramës, nga Arratia. Isha tregoj para disa javësh, hapi zemrën, jo plotësisht, duke treguar me gisht Edi Ramën dhe Erjon Velia si dy pronarët e vërtet dhe përfitusit e vërtet të aferës inceneratorve, e cila përpin nga taksat e shqiptarve, 460 milion euro, një shumë fantastike, e pa imagjinueshme, e parrokshme, përveç se po ta përkthejmë, në 230 shkolla që mund t'ishin ndërtuar, ta përkthejmë në subvencione për çdo familje fermere në gjithë Shqipërinë, me një buxhet për të paktën 200 milion euro, për të paktën 2 vite, ta përkthejmë për ata që janë përplasur dyerve të shërbimit shëndetësori, falas, jo që jo, po që sa herë që investojnë të nesëm e një bje flaka si të urgjensa që së utës, është të pakten 8, mos temi 9 që së utës në gjithë Shqipërinë. Nuk kemi 8 apo 9 që së utës, një kemi, dhe aty ra flaka para disa javësh, nuk kemi 230 shkollat reja, subvencione për fermeret, as që bëhet fjalë, as rritje pensionesh, kemi vetëm rritje taksash, rritje të kosto societeses, sepse në vend të investimeve, kemi një band, që vepron si e tilë, dhe komunikimin e kasë të tilë, kërcenoj njëri tjetin me kode mafioze, dhe gjithë bashk, komplotojnë kundër drejtësis, dhe për të shpëtuar drejtësis. Shikoni që fa ka ndodhër sot, apo dje, më mirë themi. Qastin e fundit, futur dispozita në propozimin për amnisti që të shpëtojnë zyrtarët e korruptuar, të shpëtojnë ata të cilët kanë vjedhur taksat e shqiptarëve, ata që janë kapur në flagrancë në tendera korruptiv, ata në afera si kjo e inceneratorëve, përfshirë vetë këtë aferë, të shpëtojnë pra njerëzit që kanë rënë në qafë shqiptarëve, kërkuar ulje dënimi për zyrtarët e korruptuar, për politikanët e korruptuar, kanë kërkuar ulje dënimi. Ndërkohë që njerëzve që uran në qafë, atyre që u aprishën shtëpitë të bregu lumit, që i zgjuan në orët e hertat mëngjesit me gaz lotësielës, i nxorën fëmit në orën 5 apo 6 mëngjesit nga shtëpia, për ata që ju a zaptuan pronat, ju a shkatruan shtëpit, jo vetëm që e bën këtë, po për protestusit që ungritën emër të pronave tyre, të shtëpive tyre, nuk ka amnisti. I refuzuan propozimet tona, e këtyre që ju shkatrove jetën, ju shkatrove pronën, ju shkatrove shtëpin, të pakten, ndalë, ankthin dhe koston e ndjekjes penale. Për këta jo, dërsa për hajdutët e 100 milion eurove, po. Le në rast për na kujtuar se nuk ka të keqe më të madhe në këtë vend të bekuar nga Zoti se sa mallkimi i kësaj qeverie më e korruptuara në Europë. Korrupsioni i cilës arrin dimensione të paimagjinueshme. Vërtetat që Arben Ametaj për vete i përfshirën këtë aferë, i bëri publike, nuk mund të jenë thjesht dhe vetëm material për denoncime të natyres mediatike apo politike. Ndaj, si që ndoshta e dini, në qofë se nuk e dini, duha të ndaj me ju, që Partia Demokratike, ndryshe nga çdo kusht tjetër, nuk fletë qesim. E që a thotë sot, ta lëpi nesër, si që është bërë e udhës në veçanti këto 2 vite, në politikën shqiptare, dhe jo vetëm të kundështari jo në politikë. Ne kemi dërguar në spak denoncimin e plot, kallëzimin e plot penal për të gjithë ata
të përfshin këtë aferë me nkrye të parin e qeverisë. Korrupsioni këtu nuk është thjesht një fjalë. Në kuptimin ekonomik është një shkatërrues i familjeve shqiptare. Ka familje shqiptare, demokrati, jo që jo, dhe socialist, që mund t'ja falin Edi Ramës, që monumentin e 11 vjetorit të sundimit ti në Shqipëri, ka zbrazin e Shqipëris, ka gjymtimin e familjeve, ka largimin e rinis, sigurisht jo. Rekordet nuk ndalen me këtu. Premten e kaluar, gjykata e Washingtonit dënoi me 2 vjet e 4 muaj burg ish drejtorin e kundër zbulimit të FBI-s New York. Është dënimi i dytë që merr. Dënimi i parë e mori para disa muajsh, 4 vjet e 4 muaj, dhe bashkë me këtë i shkon pothuajse 6 vite gjysmë burg. Të parin e mori sepse kishte bashkëpunuar me një nga oligarkët më afër Putinit. Dënimin e dytë e mori sepse ka bashkëpunuar me Edi Ramën për të stisur një hetim të ndyrë, pjesë e lojës së ndyrë politike, luftës së ndyrë politike, kundër opozitës, kundër Partisë Demokratike, kundër meje si kryetar i Partisë Demokratike. Me shumë për jush, shpesh, në formate pak më të vogla, dhe kam djerë brengën, revoltën tuaj. Ne, demokratëve, qëndrimet më të qarta në luftën kundër korrupsionit dhe në veçanti në raport me armiqtë shekullor të interesave tona, po mundoheshin na vishnin me zorr një xhaketë të qepur kutulu me akuzat më të ndyra. Ishim ne që kërkuam hetimin e prokurorisë shqiptare që për 2 vite jo vetëm që nuk faktoi asnjë nga shpifjet dhe balta e hedhur në drejtimin ton, por i nxori zbuluar si të pavërteta. Tani, nuk është vetëm kaq. Ajo që ndoshta se imaginonim do të në 2018 apo 2019, duke e ditur se kishte duar që lëvizni këto fije të padukshme për të nxjerrë imazhin e opozitës, të Partisë Demokratike, për të goditur me mjetet ulta, për të parandaluar një debat normal politik mbi çështjet që i interesojnë qytetarëve, për ta futur në hullitë e zeza, u vërtetua. Shumë të paimagjinueshme. Dhe favore të korruptuar një nga zyrtarët më të rëndësishëm të kundër zbulimit të një vendi aliat, mik, partner strategjik. Është e vërteta, jo sepse duam ne, apo themi ne, sepse ne kemi hequr dorë nga kultura e vjetër politike, e akuzave pa doganë, e trashje zërit ditën e hollimit natën, sepse kështu thot drejtësia amerikane, e cila e ka thënë fjalën e saj, por ky është fundi, është fillimi, apo për thënë shprehen e famshme me cilën e inauguroi këtë 11 vjeçar, këtë kalvar për shqiptarët, nuk ka parë gjë akoma. Nuk ka parë gjë akoma, sepse të njëjtët njerëz që janë të lidhur me aferën e inceneratorëve, janë të lidhur dhe me aferën Rama McGonigal. Njëtë njerës. Ai është e qartë se gjendja në cilën ndodhet vendi ka këta përgjegjës dhe këta përgjegjës po bëjnë gjithçka për të ikur përgjegjësisë. E po kapen kudo që munden për të ikur përgjegjësisë. Dhe Partia Demokratike nuk ka pendot. Synimi ynë nuk është të jemi fije kashte për këta të mbytur në korrupsion, por të jemi një shtyllë fort e mbështetjes politike dhe qytetare për SPAK-un, për BKH-n, për GKK-n, dhe nesër nuk do jemi në parlament. Sikundër, shpresën që askush nuk do të guxojë të kthehet një pateric të këtyre që nesër në parlament duan të falin shokët e tyre dënuar për korrupsion, duan të ndalin hetimin e pasurive të zyrtarëve që si kanë deklaruar pasuritë e dyshimta të vënë ankurrisë të shqiptarëve. Këto janë të vërtetat.
Dhe halli është i madh. Është halli i madh. Sepse këto janë fakte që nuk shuhen me një dalje, një konferencë për shtyp, një përpjekje për të mbuluar diellin me shosh. Ndrimi ynë në raport me këtë çështje duhet të jetë i qartë. Pak derdhin këta lumenjtë propagandës e të gënjeshtrave. Pak i ndihmojnë edhe disa që të verbuar nga interesi vetë personal nuk shojnë se që bëjnë në raport me interesat e demokratëve dhe të shqiptarve, ne duhet jemi të qartë. Qëndrime tona janë politike. Mbështetja jonë ndaj SPAK-ut është një qëndrim i qartë politik. Jo se kemi iluzionet rreshme, pritshmëritë janë të mëdha, besimi është akoma në provë, por shansi tjetër Shqipëria në këto 34 vite për t'i dhënë fund pa ndëshkueshmërisë dhe për të vendosur shqiptarët para ligjit në mënyrë të barabartë, e jo të cat nënës e cat njerëzës, nuk ka. Ndaj mbështetja jonë për SPAK-un është e pakusht dhe e pa rezervë. Sigurisht duhet ta justifikoj këtë mbështetje. Ju thash, kallëzimet nuk kanë munguar, duke përfshirë kallëzimin e fundit për çështën e inceneratorëve, shumë shpejt edhe për aferën Rama me McGonigal dhe për lidhjet midis dy aferave, dhe kështu do të bëjmë diferencë midis fjalëve në hava dhe veprave konkrete. Por a mjafton kjo? Denoncime bën dhe media, denoncime bën dhe qytetarët e prekur. Çfarë na bën ne ndryshe si parti politike? Nga qëndrimi nga këtyre problemeve, denoncimi këtyre problemeve dhe kallëzimi këtyre problemeve në prokurori. Ajo që na bën ndryshe është vullneti, dëshira për të prodhuar një realitet tjetër politik, ekonomik dhe shoqëror dhe aftësia për ta prodhuar atë. Nuk kemi as gazet, as portal, as televizion, as OJQ. Ne jemi Partia Demokratike e Shqipërisë. Dhe në këtë errësirë të gjithanshme që ka kapluar vendin pas 11 viteve dështim, korrupsion, varfrim, emigracion masiv të shqiptarëve, detyra jonë kryesore është të ndezim flakën e shpresës. Kjo nuk mund tjetë një fjalë boshe. As nuk mund tjetë një ngjarje vetme në muaj, apo në 6 muaj, apo në një vit. Ndezja e shpresës të shqiptarve nuk vjen, thjesht duke u lutur e uruar që kjo shpresë të ndizet. Shqiptarët duan të shohin, rreth parë, se sa mirë e kupton një forcë politike realitetin dhe problemet. Nuk ka qenë kurrë më e lehtë të bësh sikur i kupton problemet. Mjafton të hapësh një televizion, nga ato news-eve, shohësh nga mëngjesi deri në darkë problematikat e ndryshme që e ngërthejnë Shqipërinë, nga fermerët tek fasonët, nga sipërmarrja e vogël dhe e mesme tek eksportuesit, nga pensionistët tek studentët, nga shëndetësia tek arsimi e kështu me radhë. Por ai ndjejmë këto probleme, njësoj siç i ndjejnë njerëzit. Ai kemi prekur. Kemi në gjendje të formulojmë zgjidhje. Zgjidhje realiste, jo fluturon gomari. Jo legalizimi falas, e shëndetësi falas e 300.000 vende pune, se kjo është një kartë e djegur që i ka përvëluar shqiptarët. Zgjidhje realiste për problemet ku ndodhet vendi. A është në gjendje Partia Demokratike t'i formulojë këto zgjidhje? Verë në fundit jemi takuar, nga që ishte dhe verë, ishte korrikë, në një hapësirë të gjelbër, jo largë prej këtej. Një nga pyetjet që më bët, zotëria ashtu i pranishëm sallë, ishte se çfarë oferte politike do të sjellë Partia Demokratike. Dhe një nga zotimet e mia ka qenë bashkëpunim mes ekspertëve tanë më të mirë dhe mendimin e partnerëve tanë strategjik, do të sjellim një program të plot për gjitha problematikat e mprehta të këtij vendi,